Ekipi futbollit të Lushnjës e ka nisur me fitore debutimin në fushën e rinovuar të mbjell me bar natural në stadiumin Roza Haxhiu. Pas disa ndeshjesh të luajtura jashtë Lushnjës për shkak se tapeti barit ende nuk ishte gati, Lushnjarët e drejtuar nga Guga Shmagani kanë marrë 3 pikët në ndeshjet e javës së 9 kundër skuadrës së Kastriotit. Në fushën e blert, ndryshe nga ndeshjet e tjera të luajtura, Lushnjarët kanë qenë në lartësinë e duhur. Skuadra Verdh Jeshile ka shënuar 3 herë në portën e miqve, ndërsa Krutanët vetëm 1 herë. Në minutën e 12, Tabaku ka kaluar në avantazh skuadrën lushnjare dhe në minutën e 20, po ai ka shtyr topin në rjet, por gjyqtari i kishte akorduar një 11 metrësh që e shndërroi në gol Leru. Në pjesën e dytë, skuadra lushnjare administron mirë, por lejon terren dhe në minutën e 80 shënon golin e vetëm të miqve Silva. Për të vënë vulën, mendoi sërish Leru në fund të ndeshjes që Lushnja e fitoi 3-1. Për teknikun e stolit lushnjar Guga Shmagani, kjo ishte një fitore e arrir pas një fillimi jo të mirë të kampionatit. Skuadra e Lushnjës mban vendin e 7 me 10 pikë me 3 fitore, 1 barazim dhe 2 humbje.